E falenderoj zotin kryeministër për fjalën e tij. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı temel atma programımıza canlı video bağlantıyla bağlanmış bulunmaktadır. Presidenti Türkiye Zoti Recep Tayyip Erdoğan është i lidhur me një video direkte në programin tonë. Le ta ndjekim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Değerli dostum, değerli bakanlar, Laç şehrindeki kıymetli kardeşlerim, të nderuar vëllezërit e mi të çmuar në qytetin e Laçit, zonja dhe zotëri, ju përshëndes juve me ndjenjat më të sinqerta, më të përzemërta. Bu anlamlı tören münasebetiyle, me rastin e kësaj ceremonie, kuptim plan, ndjejmë kënaqësi të madhe që jam me juve dhe nëpërmjet të jush me fjalë përshëndes përzemërsisht me fjalë të Shqipërinë dhe të gjithë vëllezërit shqiptar. Shqipëria është miku dhe partneri i afërt i Turqisë në Ballkan. Ne shohim gëzimin e popullit shqiptar si gëzimin tonë dhe pikëllimin e tij si pikëllimin tonë. Me këtë mirë kuptojmë me fjalën. Pas tërmeteve që ndodhën me fjalën në Shqipëri në 21 shtator dhe 26 nëntor, i mobilizuam menjëherë mundësitë tona. Pas tërmetit të shtatorit nëpërmjet autoritetit të menaxhimit të fatkeqësive dhe emergjencave me fjalë afatit, ne kemi dërguar me fjalë 4 maune me ndihmë dhe humanitare. Po ashtu pas katastrofës tërmetit në nëntor, me fjalë krahasdhimave të tjera, ne ofruam dhe vendosëm të ndërtojmë edhe morëm vendim për ndërtuar shtëpi për vëllezëritarë shqiptarë. Pavarësisht për pandemisë COVID-19, në shkruam në muajin korrik protokollin e memorandimit dhe në gusht e filluam punimet. Ndërsa sot po realizojmë ceremoninë e hedhjes së themeleve për këto banesa, të cilat do të shndrojnë një stretë të ngrohtë për të gjithë vëllezëritarë shqiptarë, po realizojmë këtë ceremoni me pjesëmarrjen edhe të ministrit tonë të mjedisit dhe të urbanizimit. Shpresoj që ky projekt me fjalë që do të cilë përfshin 522 banesa dhe që do të kushtojë afërsisht 42 milion euro të jetë i dobishëm dhe i harit për të gjithë. Këto shtëpi do të shërbejnë si një shenjë e re e miqësisë Turqi-Shqipëri. Shpresojmë që brenda kohës sa më të fazë të shkurtër, në fazën e parë ta përfundojmë sa më shpejt dhe që t'u dorëzojmë sa më shpejt vëllezërve tanë që kanë humbur banesën e tyre në tërmet. Me këtë rast, edhe njëherë për vëllezërit tanë shqiptarë që humbën jetën me fjalë nga tërmeti, shpresojmë mëshirën e Zotit për to, familjarëve dhe afërmë të tyre që ju shpreh ngushëllimet e mia të sinqertë. Elu Zotin tim që të na mbrojë nga të gjitha llojet e fatkeqësive dhe katastrofave natyrore si dhe nga sëmundjet e ngjitura epidemike. Po ashtu Zotin Edi Rama e fjalë përshëndes edhe ndoqja me fjalë siç është fjalën që mbajti kryeministri Edi Rama. Dhe personalisht dua të falenderoj me këtë kontributin që ka dhënë këtu dhe kam bindjen në shpejt që brenda një kohe sa më të shkurtër me fjalë që këto pasojë të fatkeqësisë do të evitojmë sa më shpejt dhe të prekur të ngatërmeti me fjalë do të sigurojmë që të bëjë një jetë me fjalë më të qetë, më të sigurt. Me këto ndjenja edhe njëherë uroj që shtëpi ndërtuara nga vendi i ynë për Turqia në përvanorët e Laçit dhe vëllezërit tanë shqiptar të jenë të dobishme dhe të hajrit. Uroj që në këto shtëpi të jetoni në paqe dhe shëndet për një jetë të tërë, së bashku me familjet e të gjithë të dashurit tuaj dhe po ju uroj vitin e ri që po afron edhe njëherë duat ju përshëndes me fjalë përzemërsisht dhe miqësisht. Juroj shëndet. Thank you.
Başkanım. Temel atma seremonisini gerçekleştirmek için Sayın Edirama, Sayın Murat Kurum, Sayın Arben Ahmetay, Sayın Ömer Bulut, Sayın Ahmet Albayrak ve Sayın Maylinda Tara, Sayın Murat Ahmet Yürük sahneye davet ediyoruz. Për të realizuar ceremoninë e hedhjes së themelit, ftojmë Zotin Edirama, Zotin Murat Kurum, Zotin Arben Ahmetaj, Zotin Ömer Bulut, Zotin Ahmet Albayrak, Zonjushe Maylinda Tara dhe Zotin Murat Ahmet Yürük. Aile fotoğrafı için. Haydi për një resme, haydi, haydi. Buyurunuz. Gjithashtu President Erdogan është akoma në lidhje direkte. Sayın Cumhurbaşkanımız canlı bağlantıyla konuşuyor. Değerli dostum Edi, hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Burayı çıkıyor diye memnun yapıyor. Sayın Kurum, süratle kısa zamanda müteahhit firmamız Albayrak'la burayı inşallah bitirmemiz gerekiyor. Anlaşıldı efendim. Şu an inşaatımız %10 seviyesinde Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah önümüzdeki Ağustos ayında sizlere söz verdiğimiz gibi sizlerin talimatları çerçevesinde konutlarımızı bitirip Arnavutluklu kardeşlerimize teslim ediyor olacağız efendim. Ağustos derken hangi Ağustos? Bu yılın önümüzdeki 2021 Ağustos ayında efendim. Sayın Albayrak, 2021 Ağustos'ta burayı bitiriyoruz değil mi? Tak şu ekan dhe në fjallën në gusht. 2021 Ağustos. Tana ka dhënë fjalën në gusht. Unë shpresoj të jetë gushti i 2021-shit, mos jetë i 2022-shit. Shpresoj. Bunlar sözü bize Ağustos 2021 verdiler Sayın Cumhurbaşkanım. Umarım ki 2022 değil de 2021'dir. Hayırlı olsun. Sağ olun efendim. Okey. ...522 konut, 37 ticari üniteyle 380 araçlık kapalı otopark projesinin temel atma törenini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Teşrifleriniz için Sayın Başbakanım, Sayın Bakanlarım, siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Saygılar sunuyoruz.
e quajmë të realizuar ceremoninë e hedhjes së themelit projektit me 522 banesa, 37 njësi tregtare me 380 vente kapacitet parkingo të mbyllur. Ju falenderoj për përshëndetjet, Zoti Kryeministër, Zoti Ministër dhe të nderuar miqë.